السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sot është e gjumaja e parë e vitit 2019 dhe me këtë rast do të doja të uroja të gjithë ahmedianëve të botës për vitin e ri. Allahu bëft që ky vit i ri të jetë i bekuar dhe të sjellë suksese të panumërta. Por ne gjithashtu duhet të dimë që urime sa për adet nuk kanë asnjë dobi. Dhe as Allahu i Madhrishëm nuk kënaqet nga urimet e tilla. Urimi i vërtet për vitin e ri do të ishte atëherë kur ne të zotohemi që Allahu i Madhrishëm që na tregoi diellin e një viti tjetër duke na mundësuar të hymë në të. Ne të përpiqemi maksimalisht të largojmë gjatë këtij viti dobësitë tona, errësirat tona, dobësitë dhe gabimet që bëm vitin e kaluar, të zotohemi që nuk do t'i përsërisim këtë vit dhe do t'i largojmë ato. Të përpiqemi për të sjellë ndryshimin e pastër më shumë se sa vitin e kaluar, për cilin ne kemi bërë bejt me Hazret Mesihun e premtuar alayhi salatu wassalam. Hazret Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam në një vend duke treguar se si duhet të jetë një ahmedian, thot: njeriu nuk duhet të mjaftohet vetëm me bejtin dhe të besojë që ky xhamat është i vërtet dhe të mendojë që vetëm kjo do t'i sjellë bekime. Madje duhet të përpiqeni që kur të keni hyrë në këtë xhamat të bëheni të dëlirë me takva, të ruheni nga çdo e keqe. Natë e ditë të kaloni duke u përgjëruar Zotit të Madhrishëm, gjuhën mbajni të butë, kërkojni sa më shumë falje Zotit dhe bëni sa më shumë lutje në namaze. Në namazet ne mund t'i bëjmë lutje atëherë kur do t'i falim në mënyrë të shkëlqyer. Thot, mendoj që ata që më besojnë si Mesi të premtuar vetëm me fjalë, nuk
e mbushin përgjegjësinë. Zoti nuk kënaqet nga fjala, por nga vepra. Allahu i Madhrishëm në Kuranin famëlar bashkë me besimin ka porositur edhe për veprën e mirë, që quhet amal e salih. Dhe amal e salih do të thotë që ajo vepër që nuk ka asnjë lloj çrregullimi. Pra, ky është kriteri. Ky është ai plan programi. Nëse ne do ta zbatojmë këtë gjatë këtij viti dhe të investojmë të gjitha aftësitë tona për të arritur këtë, atëherë padyshim që ky vit do të jetë i bekuar dhe do të sjellë shumë bekime për ne. Por nëse nuk do të ndodhë kjo, siç ju thash, urimet tona për vitin e ri janë sa për adet. Fillim natën e vitit të ri të qohesh, pra ditën e parë, dhe të falesh namazin e tahajjudit, namazin e sabahut, nuk të liron nga përgjegjësia për të bërë veprat e mira gjatë gjithë vitit. Përkundrazi, këtë ta vijosh gjatë gjithë vitit, atëherë është mirësia. Allahu na e mundsoft këtë dhe me të vërtet këtë bëje këtë vit të bekuar edhe për jetën tonë personale, edhe për jetën e xhamatit. Ne arrim të shikojmë suksese pas suksesesh. Pas kësaj do të vi tek tema e radhës, siç e dim që nga janari fillon edhe viti i Vakfe Xhadidit dhe në hutben e parë ose të dytë të këtij muaji në përgjithësi bëj pra deklaroj vitin e ri të Vakfe Xhadidit. Me bekimin e Zotit, sakrificat financiare janë një veti dalluese e xhamatit të Mesiut të premtuar alayhi salatu sallam. Dhe pse mos të ndoste kështu? Sepse vetë Mesiu premtuar alayhi salatu sallam në këtë kohë, në dritën e Kuranit famëlar dhe në dritën e porosive të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, na ka dhënë një botkuptim të veçantë të sakrificës financiare. Në Kuranin famëlar, Allahu i Madhrishëm në shumë vende na ka porositur për të shpenzuar në rrugën e tij, jo për arsye që Allahu i Madhrishëm është nevojtar i pasurisë sonë, përkundrazi, do të jemi ne që do të përfitojmë nga kjo sakrificë dhe në përgjithësi edhe xhamati do të përparojë përmes këtyre sakrificave. Allahu i Madhrishëm në Kuranin famëlar thotë: Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khayran li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Do me thënë, kini druajtje ndaj Allahut sa të keni mundësi dhe dëgjoni, binduni dhe shpenzoni se është mirë për vetën tuaj. Ata që shpëtojnë nga kopratësia e vetvetes janë të suksesshmit. Dhe në ajetin vijues thot: In tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifuhu. In tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum. Wallahu shakurun halim. Nëse i jepni Allahut hua të bukur, ai do t'ju shumë fishoj atë dhe do t'ju fal. Dhe Allahu është shumë mirënjohës, shumë i butë. Kështu që Allahu i Madhrishëm u jep në mënyrë të shumë fisht atyre që japin në rrugën e tij. Sakrificat financiare na sjellin edhe dobi individuale edhe sukses xhamatit. Pastaj suksesi i xhamatit bëhet mjeti i zhvillimit të antarëve. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam tha:
ruhuni nga kooperacia, sepse pikërisht kooperacia i shkatroi popujt e mëparshëm. Ai gjithashtu tha, ruhuni nga zjarri, edhe sikur të keni mundësi të shpenzoni gjysmën e hurmës. Pra edhe sakrificat e vogla janë të rëndësishme në rrugën e Zotit dhe njerëzit duhet t'i bëjnë për të shpëtuar nga zjarri. Kështu që sakrificat financiare neve na bëjnë dobi. Duke treguar rëndësinë e sakrificave financiare, Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam thot: nuk është e mundur që ju të doni edhe paran, edhe Zotin e Madhërisëm. Dashurin mund të keni vetëm për njërin. Fatlum është ai që ka dashuri për Zotin. Dhe thot, dhe nëse njëri prej jush ka dashuri për Zotin dhe ai shpenzon paratë e tij në rrugën e Zotit, unë besoj me bindje që Zoti do t'i jap bereqet në paratë e tij më shumë se të tjerëve. Sepse parat nuk vinë vetë, por vinë me vullnetin e Zotit. Andaj, ai që heq dorë nga disa para për hir të Zotit, patjetër do t'i gjej ato përsëri. Por ai që i do parat dhe nuk e bën atë shërbim në rrugën e Zotit që duhet ta bënte, patjetër do ta humbë atë sasinë e parave. Thot, mos mendoni se parat vinë nga përpjekja juaj. Ato vinë me urdhrin e Zotit. Dhe mos mendoni se duke dhënë një pjesë të parave tuaja në rrugën e Zotit ose duke bërë ndonjë shërbim tjetër, ju i bëni nder Zotit të Madhërisëm dhe të dërguarit të Tij. Përkundrazi, është mirësia e Zotit që ju thërret për këtë shërbim. Sinqerisht ju them të vërtetën, kjo punë është prej qiellit dhe shërbimet tuaja janë vetëm për të mirën tuaj. Me bekimin e Zotit të Madhërisëm, ata që bën bejtin me Mesihun e premtuar alayhi salatu wassalam, kanë kuptuar mirë rëndësinë dhe shpirtin e sakrificave financiare. Ka edhe të tillë që janë shumë të varfër, por kurse si nuk dëshirojnë të mbeten mbrapa në sakrificat financiare. Jo vetëm ata që janë ahmedian të vjetër, por edhe të porsantarsuarit. Ata që jetojnë në vendet e largëta, por janë shumë përpara në sakrificat financiare. Dhe bëjnë sakrifica ashtu si që bënin sahabët e Hazrat Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam. Ka edhe shembuj të tillë. Dhe pikërisht për ata Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam në atë kohë kishte shprehur çuditem, pra duke thënë çuditem duke parë dashurinë dhe sinqeritetin e anëtarëve të xhamatit tim, sepse ka plot që kanë jashtëzakonisht shumë pak të ardhura, por sërish japin në rrugën e Zotit. Më pas ai dha shembullin duke thënë, siç janë Mia Jamaluddin dhe Mia Khairuddin dhe Mia Imamuddin Kashmiri. Tha, këta 3 vëllezër jetojnë afër fshatit tim. Mezi marrin 3 ose 4 lekë ditore duke bërë punë krahu, por muaj për muaj rregullisht japin kontributet e tyre financiare. Të tillë ishin të sinqertët e xhamatit në atë kohë dhe pikërisht fal sakrificave të tyre të atëhershme për mbështetjen e fesë, që sot pasardhësit e tyre jetojnë në begati. Si që thash, pikërisht këtë shpirt ne e gjejmë edhe sot e kësaj dite në xhamatin ton. Në vende të shumta, madje edhe në vende të largëta, ka plot antar që janë shumë të varfër, por që bëjnë sakrifica të tilla. Ata pavarësisht se kanë lindur ose janë bërë ahmedian 100 vjet pas Hazrat Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam. Asnjëherë nuk patën mundësi të takonin kalifin e kohës në mënyrë të drejtë për drejtë, por dashurinë për fen, bindjen ndaj kalifatit
besnikërinë ndaj bejtit që kanë bërë me Hazrat Mesiun e premtuar Islam dhe ndjenjën e sakrificës i kanë kaq të larta sa që habitesh kur i shikon. Nëse e merr për bazë vetëm këtë gjë, edhe kjo është e mjaftueshme si argument për vërtetësinë e Hazrat Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam, sepse këtë ndjenjë nuk mund ta fuste në zemrat e tyre askush tjetër përveç Zotit të Madhërisëm. Sakrificat e disa antarëve të xhamatit dhe sjellja e Allahut me ta ka disa shembuj edhe do t'i paraqes ato. Nga Ghana është një Ahmedian Rampong sahibi. Ai thotë që para disa vitesh unë duhet të paguaja 5.000 pound për shkollën, atëherë edhe po punoja dhe mirë po paga ime nuk ishte aq sa edhe sikur të mblidhja pagat e 12 muajve nuk mund ta bëja dot të pagesë. Sidoqoftë, mora një kredi ose gjeta një kredi nga banka 3.000 pound. Dhe më pas çdo muaj 40% të pagës jepja për të shlyer kredin. Mirë po kontributet i jepja për pagën e plot. Një ditë shkova në shtëpinë e xhamatit në qytetin Kumasi. Kumasi është një qytet në Ghana. Misionari i xhamatit më kujtoi për Vakfe Jadidin. Futa dorën në xhep dhe kisha lekët, kisha parat që mund ta përmbushja premtimin e Vakfe Jadidit, por mendova që nëse do ta japun këtë shumë parash, nuk do të kem parat për transport për të shkuar te puna gjatë muajit. Por sërish e dhash atë në rrugën e Zotit. Kur po kthehesha në shtëpi, më morën në telefon nga puna dhe më thanë për një shumë që kanë kaluar në konton time dhe ishte 5 fish më e madhe sa ajo që kisha dhënë si kontribut. Mendova ishte gabimi i bankës dhe ata më pas do të ma marrin sepse ma kishin dhënë pagën. Por të nesërmen kur shkova te puna, më thanë që shteti mi dha këto lekët, këto parat, sepse kishin mbetur nga muajt e mëparshëm. Unë e falenderova Allahun që pavarësisht nga frika, ai më dha së pari kurajen për të dhënë kontributet dhe më pas më dha 5 fish më shumë. Pas kësaj dite unë gjithmonë tregohem i përpikt për kontributet financiare. Tani ky jeton në Afrikë. Nga Burkina Faso, që është një shtet ku flitet gjuha frënge, misionari i xhamatit shkruan që në një qytet Bobo Djaraso, një antar i ri i xhamatit i quajtur Khadim Zuri vinte i sëmur nga gjendje psikologjike dhe kishte depresion dhe pinte ilaçe për gjumë. Një ditë erdhi dhe na pyeti që sa e ka për të paguar për Vakfe Jadid dhe Tehrike Jadid. Misionari i xhamatit tha që sipas mundësisë. Dhe më pas ai pyeti, jo, më tregoni edhe kontributet që un kam si detyrim në bazë të ardhurave. Dhe i pagoi të gjitha dhe u largua. Më pas pak ditësh erdhi në misionar në shtëpinë e misionit dhe tha se kam qenë i sëmur dhe me bekimin e kontributeve sot jam shumë më mirë. Kam hequr edhe ilaçet për gjumë dhe kam gjetur qetësi dhe tani adhuroj Zotin e Madhërisëm, fal namazet rregullisht dhe jap kontributet. Ndërkohë më përpara thot unë isha i prirur të bëja vetvrasje. Nga Anglia, një antar i xhamatit shkruan që para pak muajsh më njoftuan që të jepja kontributet e Tehrike Jadidit dhe më thanë se vitin e kaluar kisha dhënë kaq. Atëherë thash, këtë vit do të jap pak më shumë se sa vitin e kaluar. Në atë kohë nuk kisha lekët me vete. Fillova t'i lutesha Zotit që ai vetë më mundsonte. Pas 2 javësh
më dërguan një letër nga departamenti i taksave duke thënë që kisha paguar më shumë taksa se sa duhet edhe ata më kthyen atë shumë. Unë vetë jam ekonomist edhe e di shumë mirë gjendjen time dhe paguaj rregullisht taksat aq sa jam i detyruar. Por këto më kanë ardhur mrekullisht. Pas disa muajsh, presidenti i xhamatit më telefonoi dhe më njoftoi për Vakfe Jadidin. Edhe rastisht edhe në atë kohë nuk kisha lekët. Më tha që vitin e kaluar kaq kisha dhënë, edhe përsëri i thash do të jap diçka më shumë se sa vitin e kaluar. Edhe përsëri fillova t'i lutesha Zotit, edhe mendova që herën e kaluar Zoti më mundsoi përmes zyrës së taksave, por këtë herë nuk po gjej ndonjë rrugë të re. Pas një jave po shikoja disa letrat e mia, pash një faturë ku po ishte shkruar një ofertë. E telefonova kompaninë që më kishte dhënë faturën dhe ata menjëherë më dërguan ofertën që më takonte mua. Ajo ishte më shumë se sa që kisha premtuar në Vakfe Jadidin. Kështu Zoti i Madhërisht më mundsoi edhe shumën e Vakfe Jadidit. Pra këto ngjarje nuk ndodhin vetëm në Afrikë, por edhe në vendet e zhvilluara sikur në Angli, ata që kontribuojnë me një jetë të pastër, Zoti i Madhërisht patjetër u tregon mrekullitë e tij. Nga Burkina Faso, Bisharat Ali Sahibi, që është misionari i xhamatit, thotë që në rajonin Boromor, një antar i ri i xhamatit, Adem Sahibi, vitin e kaluar ju bëm thirrje që për Vakfe Jadid, ai deri më parë jepte hoxhës kontributet e veta se ishte musliman vet, por pasi e pranoi xhamatin musliman Ahmedia, ato kontribute jepte në kontributet e xhamatit. Kur babai i tij mori vesh, u zemërua, e ndau pasurinë dhe tha se nuk je më me mua. Këtë vit ai është bujk dhe të korat i kanë dalë shumë të mira, të tjerët për shkak të shirave të shumta psuan humbje të mëdha. Vetë babai i tij dhe të afërmit e tij të tjerë psuan humbje në bujqësi. Ai shkoi dhe ndihmoi babain, e mbolli edhe një herë gjithë arën dhe dha pjesën edhe nga të korat e veta. Atëherë babai i tij tha që xhamati yt padyshim është i vërtet edhe ti për shkak të kontributeve Zoti të ka bekuar. Edhe gjithashtu tha që xhamati yt është i vërtet, po dhe ti vazhdoje. Unë jam i detyruar të jemi lidhur me hoxhën. Pra këta njerëz nga që kanë disa zakone të vjetra edhe kanë frikë të largojnë ato, edhe për këtë arsye, ndërsa Ahmediani në fjalë këtë vit dha kontributet dy fishta nga Gambia, nga provinca Kiang. Kundërshtarët e xhamatit deklaruan që ne do t'i largojmë gjithë ahmedianët, do t'i bëjmë përsëri ata në besimin ton. Atëherë një prej antarëve të xhamatit të asaj zone tha që e mori në telefon misionar Sahibin dhe tha që unë nuk kam qenë ahmedian aktiv, por për shkak të kundërshtimit të kundërshtarëve jam bërë më aktiv dhe sot dua të jap arkën çandat e kontributet e Vakfe Jadidit dhe Tahrik e Jadidit dhe më pas ai bëri edhe vasiat. Kështu që kundërshtarët dëshirojnë të zbrapsin ahmedianët, por ahmedianët po përparojnë në besim. Gini Conakry është një shtet. Një ahmedian, Akubi Sahibi, prej atje shkruan që misionari i xhamatit na mundsoi të dëgjonim hutben e huzurit për Vakfe Jadidin, pra hutben e vitit të kaluar, dhe duke e ndjekur atë hutbe unë emocionova dhe të nesërmën unë do të udhtoja për në Sierra Leone për punë. Unë kisha vetëm $300 dhe kisha shumë nevojë për parat. Por prap ndava $100 prej $300, i futa në zarf dhe mendova se këtë do të jap në Vakfe Jadid. Më pas u mora me punë të tjera dhe e harrova në fakt. Edhe
kaluan 2-3 orë që më erdhi një njeri në zyrë dhe më dha një zarf dhe më tha që miku yt filani pra ta dha këtë zarf dhe kur e hapa aty ishin $300 me mesazhin që mora vesh që po udhëton edhe këto janë dhurat nga ana ime. Atëherë kuptova që kisha ndar një zarf me $100 dhe shiko që as nuk I kam dhënë akoma që Allahu I Madhrishëm mi ka kthyer në mënyrë të shumë fisht dhe u mbusha me besimin që këto janë bekime të xhamatit të Hazrat Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam. Kështu Allahu I Madhrishëm u ashton besimin njerëzve vazhdimisht. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam atë që kishte thënë që njerëzit pra parat do të vinë nga Zoti, parat vinë nga Zoti, këto njerëzit po e kuptojnë duke qenë brenda këtij xhamati. Nga Benini, nga rajoni Bojko, misionari I xhamatit shkruan që presidenti I një xhamati të këtij rajoni që quhet Huangan Jesk Sahibi shkruan që ai kishte një borxh të madh që nuk arrinte ta shlyente. Gjatë kësaj periudhe misionari lokal njoftoi për Vakfe Jadidin dhe tha se po mbaron viti dhe ata që nuk kanë bërë akoma nuk kanë dhënë kontributet duhet të japin. Presidenti I xhamatit thotë që unë nuk kisha lekët në atë kohë. Përveç borxhit tani kisha shqetësim edhe për Vakfe Jadidin dhe në atë kohë në xhep kisha 500 frank sifa dhe ato I dhash si kontribut për Vakfe Jadidin. Shkova në shtëpi, po lutesha që si do ta shlyeja borxhin. Të nesërmën gjeta një punë e cila do të ishte për disa ditë dhe shuma që u caktua ishte më shumë se sa që ishte borxhi im edhe plus do të më mbeteshin. Kështu që mbarova atë punë për disa ditë, e shlyeja gjithë borxhin edhe më mbeten përsëri parat për shtëpinë, për shpenzimet e shtëpisë. Edhe thotë që tani e kuptoj që ishin bekimet e kontributeve. Këta njerëz këto gjëra nuk mendojnë se janë rastësi, por e dinë shumë mirë që është Allahu I Madhrishëm ai që organizon gjitha këto gjëra. Nga Mali, rajoni Skaso, misionari I xhamatit shkruan që një antar I ri I xhamatit që quhet Abu Bekr Sahibi thotë që pasi e pranoi xhamatin e kuptoi vlerën e kontributeve, bekimin e tyre. Thotë që djali im çdo stin monsun smure edhe shpenzoja shumë, madje më duhet të merrja leje nga puna që kur kam filluar të paguaj kontributet, Allahu I Madhrishëm më ka shëruar djalin edhe tani unë nuk kam asnjë pikë dyshimi që këto janë vetëm bekimet e sakrificave financiare në rrugën e Zotit. Nga bregu I Fildishtes, misionari I rajonit San Pedro shkruan që në një fshat ka e lefa ne shkuam dhe aty disa njerëz e pranuan xhamatin me bekimin e Zotit. Gjatë këtij viti në nëntor të 2018-s e vizituam përsëri fshatin, qëndruam një natë aty, deri natën vonë bëm tabligh edhe jo ahmedian në një numër shumë të madh morën pjesë në këtë program. Më pas në namazin e sabahut organizuam në shtëpinë e një ahmediani ku morën pjesë gjithë ahmedianët dhe atyre ahmedianëve në vaz tham që po mbaron viti I Vakfe Jadidit edhe është muaji I fundit dhe gjithë ahmedianët duhet të kontribuojnë në këtë ark. Pas kësaj njerëzit u kthyen në shtëpi, po mendoja se edhe sikur të sillnin gjithë ata njerëz 5.000 frank sifa do të ishte një punë shumë e madhe, një sakrificë shumë e madhe sepse gjendja e tyre ishte e dobët. Dhe teksa po ktheheshim, unë u habita që një njeri erdhi dhe më tha mua që ju kërkojmë falje që akoma nuk I kemi gati të korat dhe gjendja është e ngushtë dhe ju kemi sjell këto 17.000 frank sifa si
kontribut në Vakf e Jadid dhe gjithashtu bëri kërkesë që të bëjmë dua për të në mënyrë që ata të japin më shumë herën tjetër. Nga India, inspektori i Vakf e Jadidit Iqbal Sahibi thotë që në Kama Reddy kur bëm thirrje për Vakf e Jadid, një djalë i ri për një herë dha të gjithë pagesën vjetore. Më pas të nesërmën ai mori njoftimin që do të merrte një shumë të madhe parash, të cilën nuk po e priste prej 8 vitesh, madje e kishte humbur shpresën sepse nuk po i jepnin dhe ai u gëzua shumë. Gjithashtu edhe puna që ai kishte të përkohshme u njoftua që do të ishte tashmë e vazhdueshme. Dhe kështu ai bëri dedikimin që për çdo vit do të jepte gjysmën e pagës mujore për Vakf e Jadidin. Nga Rumania, misionar Sahibi shkruan Fahim Sahibi, që është një ahmedian romun këtu, i cili është rroba qepës, por është jashtëzakonisht i përpikt në kontributet financiare. Asnjëherë nuk mu desh të kujtoja, gjithmonë vjen vetë edhe jep, edhe plus përdor një metodë shumë të bukur, gjithmonë sjell lekët në një zarf ose të mbuluar me një letër të bardhë dhe sipër shkruan sakrificë financiare. Personi në fjalë më kishte shkruar edhe mua një letër dhe misionar Sahibi i referohet asaj letre dhe në të cilën ai më thotë që me bekimin e Zotit unë jap kontributet financiare dhe që kur kam filluar këtë gjë, kam vënë re që Zoti i Madhërisëm më sjell shumë begati dhe më vijnë shumë klient dhe kështu që unë nga një xhep nxjerr lekët për hir të Zotit dhe Zoti mi fut jo vetëm ato, por më shumë se ato në xhepin tjetër. Pra, këta janë njerëz të cilët kanë fituar bindje të plotë që duke sakrifikuar në rrugën e Zotit, Zoti i Madhërisëm i bekon dhe këta nuk janë vetëm në Afrikë, por edhe në vendet e Evropës që jetojnë në një shoqëri materialiste. Nga India, Salim Sahibi shkruan që në xhamatin Jaipur kemi një ahmedian i cili ishte mësues në një shkollë private para disa vitesh. Vitin e kaluar kur shkuam dhe bëm në thirrje që të jepte kontributet në Vakf e Jadid të paktën 5.000 rupi, ai tha se un jam një mësues i thjesht dhe si mund të jap kaq shumë. Sidoqoftë, atij i tham që përpiqu dhe më pas kur shkuam pas disa ditësh, pas 1-2 muajsh, ai ishte drejtori i asaj shkolle dhe tha që Zoti i Madhërisëm bekoi kaq shumë sa që pas sakrificës që bëra më kanë caktuar drejtor në këtë shkollë dhe gjithashtu atij i erdhi njoftimi që ai do ta drejtonte edhe një shkollë tjetër dhe tani këtë vit kur kemi shkuar ai drejtonte 4 shkolla. Më përpara ai kishte një shtëpi të vogël, të dobët dhe tani ai ka një shtëpi 3 katëshe, një kat ai ka dedikuar për namazin e xumas për banorët, pra për antarët e xhamatit atje. Pra thot vetë që ky është bekimi që ai ka shpenzuar në rrugën e Zotit. Amir Sahibi i Liberis shkruan që në dhjetor në ekipi ynë i tabligut vizitoi Sukur Town. Është një fshat që nuk është shumë larg nga qyteti Monrovia, por për shkak të mungesës së infrastrukturës, fshati është i shkëputur totalisht nga jeta e qytetit. Madje gjatë rrugës vijnë 3 ura të ndërtuara vetëm me dru dhe litare. Dhe mezi mund t'i kalosh ato ura. Ne shkuam atje pas namazeve, dham mesazhin e Mesihut Premtuar sallallahu alaihi wasallam, treguan arsyen e themelimit të këtij xhamati. Atëherë një njeri i moshuar i atij fshati, Usman Kamara Sahibi, tregoi një ëndër të tij që para disa ditësh ai pa në ëndër që kishte rënë qielli në tokë dhe
ishte bërë zallamahi dhe gjatë kësaj periudhe, gjatë kësaj kohe vinë disa njerëz me makinë dhe ata janë njerëz të bardhë edhe na thirrin neve dhe thonë që hajdeni tek ne se këtu është paqja. Edhe më pas më doli gjumi, unë habita se çfarë kuptimi ka kjo ëndër. Tani që keni ardhur ju kuptova kuptimin e kësaj ëndre. Thotë që unë jam shumë i moshuar dhe mirë po gjatë gjithë jetës time kam parë për herë të parë në fshatin tim njerëz jo afrikan që na bëjnë tabligh, që ju pra që jeni njerëz të bardhë. Dhe kështu që gjithë antarët e banorët e fshatit vendosën të pranonin xhamatin dhe nga që ishte edhe muaji i fundit i vakfexhedidit atyre u treguan për këtë edhe pas betit ata dhanë edhe kontributet për vakfexhedidin. Dhe kështu pra e forcuan besimin edhe treguan sinqeritetin e tyre ndaj xhamatit. Kryetaria e grave e xhamatit nga Kanadaja shkruan që një antare e xhamatit tha që vajza e saj që është 12 vjeçe mori një çmim $80 në shkollë dhe donte të blinte diçka, mirë po kur dëgjoi thirrjen për vakfexhedid, të gjithën e dha për kontribut në vakfexhedid. Të nesërmën ajo mori çmimin në Abdussalam Science Fair, çmimin e parë ku mori $300 edhe kështu ju forcua besimi që Zoti i dha për shkak të kontributeve financiare në të vakfexhedid. Këto ditë ka një lojë të re që po qarkullon në internet, Fortnite, dhe fëmijët po shpenzojnë parat rreth kësaj dhe madje ka faza të ndryshme. Fëmijët kur kalojnë një fazë, kalojnë në fazën tjetër dhe janë bërë si të varur nga kjo lojë. Madje ishte një artikull që lexoja ditët e fundit ku tregon që ka disa grupe që thjesht rekrutojnë fëmijët dhe përpiqen të kërkojnë të dhënat e llogarive të prindërve të tyre dhe i marrin dhe madje ka prindër të cilët pas një farë kohe kur pan llogarinë e tyre nuk gjeten shumat e caktuara sepse ishin marrë pikërisht nga grupet e tilla. Kështu që kjo lojë është e dëmshme dhe krijon mendime të këqija tek fëmijët dhe fëmijët po humbin kohën dhe plus shkaktojnë edhe humbje financiare prindërve. Kështu që fëmijët ahmedian duhet të ruhen nga kjo, xhamati duhet të kujdeset dhe Atfalul Ahmedia dhe Khudamul Ahmedia duhet të bëjnë sensibilizimin dhe në vend të këtyre duhet të japin kontribute në rrugën e Zotit. Nga India, përgjegjësi i vakfexhedidit thotë që në Karnatak u zhvillua një kurs dhe mora pjesë edhe unë dhe kishte marrë pjesë edhe Naib Nazim Mal vakfexhedid dhe aty një misionari lokal thoshte që në Kerala këtë vit nga që ka pasur shumë përmbytje dhe për këtë arsye do të ketë një vështirë të grumbullojmë kontributet për vakfexhedidin. Pas një farë kohe kur vizitova përsëri fshatin e atij misionari dhe thotë që në atë kohë i kisha dhënë fëmijëve të tyre nga 100 rupi si dhuratë. Dhe pas pak kohe kur vizitova fshatin, ata fëmijë të njëjtë ato 100 rupi më dhanë si kontribut për vakfexhedid dhe më thanë që nuk kemi shumë sepse ranë përmbytjet dhe kjo tregon që sa shumë fëmijët e xhamatit po ndërgjegjësohen për të kontribuar në rrugën e Zotit. Nga Anglia, një antare e xhamatit që bëri betin në 2010-ën, pra që pranoi xhamatin në 2010-ën, thotë që unë kur e pranova xhamatin, prindërit më ndan nga shtëpia, më larguan nga shtëpia dhe unë atëherë nuk kisha as punë dhe kisha turp që nuk arria të jepja kontributet financiare. Imagjinoni kur njeriu antarsohet në xhamat vitin e parë nuk i kërkohet absolutisht, mirë po ajo ishte ndërgjegjshme dhe mendonte që të jepte kontributet që ditën e parë dhe madje vendosi që kur do ta gjente punën do ta fillonte të jepte kontributet nga dita e parë e betimit të tij. Kështu që shumë shpejt pra gjeti një punë
Më pas edhe prindërit që kishin shkëputur kontaktet me mua për shkak të xhamatit, më kontaktuan edhe tashmë janë lidhur me mua, kam lidhje të mira me to, dhe më pas unë edhe u martova dhe tash kam edhe punë dhe alhamdulillah tani kam çdo gjë dhe të gjitha këto janë bekimet e kontributeve në rrugën e Zotit. Nga Liberia, misionari i xhamatit nga Cape Mount County shkruan që në një xhamat të vogël i quajtur Nagbina bëm thirrje për kontributet në Vakfe Jadid. Pas disa ditësh një ahmediane e sinqert, Moso Kumara Saheba, erdhi dhe na tregoi që kur ju po tregonit për Vakfe Jadidin dhe për sakrificat financiare, të tjerët po jepnin kontribute dhe unë nuk kisha asgjë për të dhënë. Edhe mbrëm natën pash në ëndër që ju përsëri keni ardhur dhe unë ju kam dhënë $100 liberiane. Të nesërmën në mëngjes isha e habitur se nga do t'i gjeja këto parat. Por atë ditë me bekimin e Zotit më solli dikush $500 liberiane dhe më tha se të ka dërguar djali. Dhe kështu kam ardhur për të plotësuar ëndrrën time dhe po jap $100 liberiane në Vakfe Jadid. Gratë nganjëherë janë shumë të përkushtuara, më të përkushtuara se burrat në këtë aspekt. Ka plot ngjarje të tilla, madje shpesh atyre u tërheqin vëmendje pra burrave dhe i përmirësojnë. Nga Gini Karakri, Abu Bakr Sahibi shkruan që ai është presidenti lokal i xhamatit dhe është bujk. Pasi e pranova xhamatin, shpesh misionarët e xhamatit më thoshin për kontributet financiare, unë jepja pak dhe pastaj heshtja, mirë po gruaja ime tregohet më e përkushtuar dhe më tërheq vëmendjen edhe mua. Mirë po unë i thosha që kur të kem më shumë do të jap më shumë. Edhe ajo thot që do të kesh më shumë atëherë kur ti do ta plotësosh detyrën që ke ndaj Zotit. Dhe kështu gruaja ime filloi të më impononte dhe unë gjithashtu fillova të jepja kontributet sipas asaj që më takon. Më pas pash që Zoti i Madhërisht më ka bekuar jashtëzakonisht shumë. Ka plot bujq të tjerë në fshat që janë edhe agronom, janë me diplom, dhe Zoti i Madhërisht mua më ka bekuar më së shumti. Dhe tani jam kaq i bindur sa që nuk i sjell të korat nga tokat në shtëpi para se të ndaje pjesën që i takon si kontribute në xhamat dhe merr faturën nga misionar Sahibi. Nga bregu i Fildishtës, misionari i xhamatit thotë që një ahmedian Zablu Sahib e pranoi xhamatin sepse kishte parë një ëndër. Pas bejtit ai u bë edhe thirrës i fuqishëm i xhamatit, mblen me paratë e tij literaturën e xhamatit dhe u ia jep jo ahmedianëve. Zablu Sahib punonte në një hotel dhe kishte një post të mirë. Por tani ai nuk ka ndonjë punë dhe gruaja e tij punon dhe ndihmon në shpenzimet e shtëpisë. Para pak ditësh ai më mori në telefon dhe më tha po ju dërgoj 30.000 frank sifa si Vakfe Jadid, kontribut në Vakfe Jadid. Unë e dija gjendjen e shtëpisë së tij dhe i thash që janë shumë për ty, më mirë jep më pak, dhe sepse po vjen edhe Gjelse Salana dhe koni shpenzime. Ai tha që unë doja të jepja 20.000 frank sifa, mirë po gruaja më insistoi dhe tha se do të japim 30.000 frank sifa. Me bekimin e Zotit, pastaj ata morën pjesë në Gjelse Salana dhe kështu ka plot gra që janë shumë më të përkushtuara se burrat në sakrificat financiare. Nga Australia, presidenti i xhamatit, një xhamati lokal shkruan që një antar i xhamatit që e kishte bërë pagesën e Vakfe Jadidit me 20 dhjetor, antarët e Amlas bën thirrje për të përmbushur premtimin dhe ai solli një shumë të konsiderueshme parash si shtesë dhe të nesërmën më mori në telefon dhe shumë i emocionuar më tha që kontributet që unë i kisha dhënë Allahu i Madhërisht i ka kthyer për një ditë. Tha që
prej 3 vitesh un kam fast food taxi edhe në asnjë ditë prej 3 viteve nuk kam pasur kaq shumë klientë siç kam pasur sot. Dhe kështu Zoti ai tha më ka bekuar për shkak të sakrificës financiare. Nga Indonezia, një ngjarje tjetër, habitesh duke parë qëndrueshmërinë dhe durimin e antarëve të xhamatit. Është një antar i xhamatit që bëri bejt në vitin 2016, pasi e bëri bejtin antarët e familjes edhe fqinjët e kundërshtuan, madje antarët e familjes një natë e rafën dhe e detyruan që ai të mos shkonte në xhamat dhe mos takonte misionarin e xhamatit. Më pas ai filloi të vinte fshetas për të takuar misionarin e xhamatit dhe misionari i xhamatit i tregoi që do të kesh vështirësi në këtë rrugë. Edhe gjithashtu i bëri thirrje që ai të jepte edhe kontribute financiare. Personi në fjalë tha që pavarësisht se un kam kundërshtim kaq të ashpër, por unë kam parë të vërtetën dhe nuk mund të tërhiqem nga xhamati. Dhe ai nuk ka pasur ndonjë punë të rregullt, bënte punë të ndryshme dhe ato lekët që gjente një pjesë prej tyre jepte kontributet. Dhe gjithmonë në xhamat vinte natën dhe para se të vinte bënte një xhiro, disa xhiro madje në fshat për të bindur banorët që ai nuk po shkon në xhamat dhe më pas vinte në xhamat dhe jepte edhe kontribute dhe bënte punë të xhamatit. Ka edhe një ngjarje tjetër e cila është një personi që nuk ka qenë ahmedian fare. Nga Mali, misionari i xhamatit shkruan që një ditë ata po transmetonin hutben time të Vakfe Jadidit të vitit të kaluar dhe gjatë kësaj kohe nga një fshat që ishte 45 km larg qytetit na mori në telefon kryeplaku dhe tha ju ftojmë të vini në fshatin tonë dhe të tregoni për xhamatin tuaj. Kur shkuam atje, kryeplaku i emocionuar tha që ne kemi ndjekur hutben e kalifit edhe kur ai po tregonte ngjarje besimnxitëse të sakrificave financiare, ne u habitëm dhe tham që si nuk e dim për këtë xhamat ku ka njerëz kaq të sinqertë që bëjnë për fen islame. Dhe kështu që ju ftojmë të na tregoni për xhamatin. Ne u treguam për xhamatin, u bëm tabligh dhe aty 50 veta e pranuan xhamatin duke bërë bejt. Dhe me bekimin e Zotit atë ditë një njeri solli një thes misër dhe 1000 frank sifa si kontribut për Vakfe Jadid, sepse ishin edhe muajt e fundit të Vakfe Jadidit. Allahu i Madhrishëm në çfarë mënyre hap rrugët për hapur mesazhin e Mesihut Premtues sallallahu alaihi wasallam dhe jo vetëm, por edhe për të krijuar ndihmtar të xhamatit të tij. Nga Benini, misionar sahibi thot që një fshat që quhet Lokosaki ne shkuam dhe bëm thirrje për Vakfe Jadid dhe gjithashtu kishim edhe gjelsën tonë rajonale, bëm thirrje që antarët e xhamatit të marrin pjesë më shumë. Presidenti i atij xhamati, Ghaffar sahibi, tha që un tani kam parat vetëm për të ardhur në gjelsa dhe nuk kam për kontributet në Vakfe Jadid, por edhe kjo është obligueshme, çfarë duhet të bëj? Unë i thash, ju merrni pjesë në gjelsa, shikojmë për Vakfe Jadidin më vonë. Pas pak ditësh, ai erdhi në gjelsa, më takoi mua dhe më tha disa parat dhe tha që këto janë kontributet e mia për Vakfe Jadid. Sekretari i financës kur po e priste faturën, e pyeti se ku i keni gjetur këto parat. Ai tha që unë nuk isha parat, ne e gjithë familja kemi ardhur në këmbë nga 15 kilometra larg dhe ato parat po ju japim në Vakfe Jadid. Ja shikoni se çfarë njerëzish janë këta, të cilët Allahu i Madhrishëm i ka dhuruar Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam, që Allahu që dëgjojnë fjalën e Allahut, fjalën e të dërguarit të tij dhe fjalën e Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam. Më pas pastrojnë nefsin e tyre, shpirtin e tyre dhe japin çdo lloj sakrifice. Në të vërtetë janë këta që po e përmbushin obligimin e bejtit.
ata që janë të verbër shpirtërisht, Zoti u dhënë aftësinë e të parit që ta shikojnë këtë realitet, sepse ky sinqeritet dhe këto sakrifica që ka xhamati i Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam përbën një provë më vete për vërtetësinë e tij. A nuk është e mjaftueshme kjo si provë se Zoti e ka dërguar Mesihun e premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe ka krijuar këtë xhamat? Hazrat Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam është ai i cili ka ardhur për ta vazhduar misionin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në botë. Zoti u dhënë mend muslimanëve sikur ata të kuptojnë realitetin dhe me bekimin e Zotit, inshallah taala, nëse do ta kuptojnë, së shpejti do ta triumfojnë botën. Kjo përqeshje që po u bëhet muslimanëve sot dhe që po i bëhet edhe islamit, nëse muslimanët do ta pranojnë thirrjen e Zotit, do të ndodhë krejtësisht e kundërt. Dhe inshallah taala Zoti na mundsof që ne ta shikojmë këtë. Sidoqoftë, detyra jonë është që ne të bëjmë reformën tonë shpirtërore, të përulemi përpara Zotit dhe të bëjmë sa më shumë tabligh dhe të japim sakrificat financiare dhe t'i tregojmë botës fytyrën e vërtetë e të bukur të Islamit. Tani do t'ju tregoj disa të dhëna të vitit që sapo e lam pas, me bekimin e Zotit të Madhërisëm, me 31 dhjetor, viti i 61-shit i arkës së Vakfe Xhadidit ka përfunduar. Gjatë atij viti, xhamati nga e gjithë bota ka kontribuar 9.134.000 pound britanik, që janë 271.000 pound më shumë nga viti i kaluar, alhamdulillah. Për nga kontributet, Pakistani vijon të jetë në vendin e parë dhe pas tij vijnë, pra pas Pakistanit 10 vendet e para janë Anglia zë vendin e parë, Gjermania kishte zënë vendin e parë në arkën e Tehrik e Xhadidit dhe Amir sahibi i Anglisë kishte thënë se inshallah ata do ta parakalonin Gjermaninë në arkën e Vakfe Xhadidit dhe me bekimin e Zotit të Madhërisëm e kanë parakaluar fuqishëm. Zoti bekoft antarët e xhamatit, u ashtoft pasuritë dhe i mundsoft të shërbejnë edhe më shumë në të ardhmen. Në vendin e dytë, siç thash, Gjermania, pastaj Amerika, pastaj Kanadaja. Më duhet të them se pra xhamatit e Amerikës më duhet i them se Amerika dhe Kanadaja kanë një diferencë shumë të vogël. Amerika ishte në vendin e parë dhe tani ka përfunduar në vendin e tretë dhe nëse nuk do të përpiqen më shumë, mund të zbresin edhe më poshtë. Më pas vijnë pra India në vendin e 5, pastaj Australia, pastaj Indonezia, pastaj është një shtet arab, pastaj është Ghana, pastaj në vendin e 10 përsëri një shtet arab. Dhe sipas kriterit të sakrificës individuale, 3 vendet e para janë Amerika si herën e kaluar në vendin e parë, pastaj Zvicra, pastaj Australia. Për sa i përket kontinentit afrikan, vendet e para që kanë kontribuar më shumë në Vakfe Xhadid janë Ghana ka zënë vendin e parë, më pas vijnë Mauritius, Nigeria, Tanzania, Burkina Faso, Benini. Për sa i përket numrit të pjesëmarrësve me bekimin e Zotit këtë vit, 1.732.000 ahmedian kanë kontribuar në këtë ark, pra 123.000 pjesëmarrës më shumë se në vitin e kaluar. Në këtë aspekt 10 vendet e para janë Niger, Sierra Leone, Nigeria, Cameroon, Benin, Gambia, Kongo Kinshasa, Tanzania, Liberia dhe Senegal. Në arkën e Vakfe Xhadidit ndahen departamente për të rriturit dhe për të fëmijët, pra për atfal. Kjo ndarje praktikohet sidomos në Pakistan dhe Kanada. 3 xhamatet e para të Pakistanit për të rriturit janë Lahore, Rabwa dhe Karachi. Dhe përsa u përket provincave, ato janë
सियालकोट, इस्लामाबाद, फैसलाबाद, रावलपिंडी, सरगोदा, गुजरावाला, मुल्तान, हैदराबाद, मीरपुर खास, डेरा गाजी खान. Kurse në departamentin e atfalit pra të fëmijëve, 3 gjematet e mëdha në Pakistan janë Lahore, Karachi dhe Rabwa. Dhe përsa u përket provincave, ato janë Islamabad, Sialkot, Rawalpindi, Sargodha, Gujranwala, Hyderabad, Dera Ghazi Khan, Shekhupura, Umarkot dhe Nankana Sahib. 10 gjematet e mëdha të Anglisë që kanë kontribuar më shumë janë Worcester Park, Masjid Fazl, pastaj Birmingham South, Gillingham, Birmingham West, pastaj Islamabad, Hayes, Bradford North, New Malden dhe më pas Glasgow. Kurse rajonet brenda Anglisë janë London B, London A, dhe Midlands, North East dhe pastaj është Middlesex. Ka ardhur raporti I gjematit të Anglisë edhe për fëmijët. Gjematet e para janë Bradford South, pastaj Surbiton, pastaj Glasgow, pastaj Roehampton, pastaj është Islamabad, pastaj Roehampton Vale, pastaj Mitcham Park, Battersea, Malden Manor dhe Mosque West. Rajonet e para të Gjermanisë janë vendi I parë Hamburg, pastaj Frankfurt, Wiesbaden, pastaj Morfelden, Waldorf dhe Dietzenbach. Kontributi total janë Silicon Valley, Seattle, Detroit, Silver Spring, Central Virginia, Boston, Dallas, Laurel, Georgia dhe Carolina dhe pastaj York. 5 vendet e para të Kanadas përsa I përket kontributit total janë Vaughan, Calgary, Peace Village, Brampton dhe më pas Vancouver. Renditja e gjemateve të mëdha të Kanadas është Durham, Windsor, Bradford, Edmonton West, Saskatoon North, Saskatoon South, Montreal West, Milton West, Hamilton West, Abbotsford. Kurse përsa I përket departamentit të atfalit pra të fëmijëve, vendet e para të Kanadas janë Durham, Milton West, Bradford, Hamilton South, Saskatoon. Renditja e provincave të Indisë është pra së pari shtetet Kerala, Jammu Kashmir, Karnataka, Tamil Nadu, Orissa, West Bengal, Punjab, Delhi dhe Uttar Pradesh. Kurse gjematet janë Hyderabad, pastaj edhe Calicut, të dyja në vendin e parë, pastaj Kadiani, pastaj Patapiriam, Calicut, Kolkata, Bangalore. Duket se Hyderabad ishte në vendin e parë edhe Calicut është në vendin e katërt. Pastaj Kolkata, Bangalore, Chennai, Karulai, Rishinagar dhe Delhi. Renditja e 10 gjematet e para të Australisë është Castle Hill, Melbourne Longwen, Penrith, Melbourne Berwick, Marsden Park, Brisbane, Adelaide South, Brisbane Logan, Canberra dhe Plumpton. Përsa I përket departamentit të fëmijëve, vendet e para të Australisë janë Adelaide South, Brisbane Logan, Melbourne Longwen, Melbourne Berwick, Brisbane South, Marsden Park, Mount Druitt, Castle Hill, Melbourne East. Nga që këta emra I kam këtu në gjuhën urdu, mund t'i kem shqiptuar edhe gabim, sidoqoftë departamenti duhet të ketë bërë njoftimet gjemateve përkatëse. Allahu I madhrishëm begatoft të gjithë pjesëmarrësit në jetën dhe në pasuritë e tyre dhe I mundsoft të bëjnë sakrifica të mëdha edhe në të ardhmen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر